Shkues të ndëruar, përshëndetje, jeni me edicionin ton informativ 21 minuta. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, ka komentuar raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se raporti i dy palëve është i qetë dhe nuk është për të shqetësuar. Konjufca tha se i mirë kuptojnë kritikat që SBA-ja i jep Kosovës, sepse sipas tij janë kritika të qelluara. Janë raporte për të shqetësuar dhe për të bërë panik. Mendoj që raportet janë për të këtyre ndryshimit në perceptim që e kemi për se si të veprohet në pjesën e veriut të Kosovës. E mirë kuptojmë plotësisht atë vërejtjet edhe kritikat që na japin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë gjithmonë kritika me vend, sepse ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shohin Kosovën nga një nivel shumë më i lartë, se që e shohim ne. E shohin edhe në rajon, e shohin edhe në Evropë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm global. Qysh e shohim ne, është e drejta e shtetit të Kosovës me shtrisundimin e ligjit dhe sovranitetin e vet. Kjo është perspektivë më e ulët, më e ngushtë, por është perspektive të drejtës të Kosovës për me kry punët e veta. Mirë kuptojmë kritikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por unë thashë që nuk janë për panik. Është gabim të vendoset aq vëmendje e madhe duke shpërfaqur një rrezikshmëri për Kosovën. Kjo bile mendoj që nuk është të shëndetshme as për sigurinë tonë kombëtare. Vërejtet e tyre natyrisht janë që vërejtet e tyre nuk kanë lidhje me legalitetin e veprimeve tona. Domthonë ata na japin neve të drejtë, por duhet më shumë përgatitje, kanë thonë. Pse duhet më shumë përgatitje? Sepse kjo mund t'i acaroj serbët, edhe mund të shfrytëzojnë dikush situatën për me keqpërdorë këtë gjendje dhe me bonaj protest, kur ka protesta, ka tensione, kur ka tensione, mund të mu reziku siguria, që kjo është perspektiva SBA-ve. A jona është që duhet të bëjmë këto veprime. Tasha mund të gjendet një mes, që edhe t'i bëjmë këto veprime edhe të ndajmë, ma herët informacionin se çka do të bëjmë, unë mendoj që është e mundshme, dhe unë mendoj që këtë qeveria tashmë është duke e bërë. Policia e Kosovës dhe Prokuroria Speciale kanë ndërmarrë një aksion në 7 lokacione të ndryshme të Kosovës, ku kanë arrestuar 7 persona të dyshuar për vepra penale, hyrje në sistemet kompjuterike, mashtrime dhe shpëlarje të paras. Prokuroria Speciale dhe Policia e Kosovës njoftojnë opinionin se gjatë këtij aksioni janë sekuestruar disa vetura, armë, municion, mjete të konsiderueshme materiale, si dhe provat të tjera materiale të cilat dyshohet se janë përdorur për kryerjen e veprave penale. Personat e ndaluar janë përfshirë në kryerjen e veprave penale, hyrje në sistemet kompjuterike, mashtrim dhe shpëlarje e parave. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Palekaj, ka dëshmuar në seancën gjyqësore ku kryetari i Kuvendit, Glauko Njufca, akuzohet për hedhje të gazit lotësjellës në një mbledhje të kryesisë së Kuvendit të mbajtur më 10 gusht të vitit 2016. Lekaj ka thënë se nuk i kujtohet që mbledhja është ndërprerë. Prokurori Besart Mustafa ka pyetur Lekajn se a ka hedhur Konjufca gaz lotësjellës në Kuvend, por trupi gjykuese ka refuzuar këtë pyetje. Prokuroria themelore pretendon se Konjufca ka hedhur gaz do cjellës në mbledhin e kryesis të mbajtur më 10 gusht 2016 dhe akuzon atë për përdorim të armës apo mjetit të rrezikshëm. Drejtori i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petret Ajeti ka raportuar me dyert të mbyllura në Komisionin për Mbikëqyrje të AKI-s. Pas përfundimit të mbledhjes së antarit komisionit, deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Sali Zyba tha se është diskutuar edhe për pretendimet për planifikim të atentatit ndaj kryeministrit Albin Kurti gjatë qëndrimit të tij javë më parë në Shkup të Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, Zyba nuk pranoj të jap detaje nga ky diskutim, derisa tha se kjo çështje është e konsumuar dhe s'ka nevojë për alarmim. Ka pas diskutim, po nuk ka të veçantë as porosijës antarëve të këtij komisioni. Në qënë se s'ka të shka të veçantë, nuk është as për alarmim, as adresimi këti momenti. Së është alarm? Për mu jo, se nuk është alarm, të tërkëm për jo këtu. Po nga këj komision, nga kjo përbomje, nuk ka as për me nda me media, as me publikun të shka.
vjeqet që çështje konsumune disa ditë përpara mund të jetë evident rrezik ose shqetësimi edhe i gazetarëve të deputetëve, po për mua për momentin nuk kam çka të ndajse, nuk ka të veçantë. Po vjeqet, po nuk di ku interesim është pak mos më tha me vonesë, po ndoshta nuk është aktual. Vjeqet, nëse ka dikush ndaj pyetje çu po përgjigjem shpejt, po nuk është para pas. Domethënë çiftë më ndihmi ka qenë çaj ora u fol shumë për ato. Po nuk po tham çështja, na kemi pas diskutim ndryshëm se është raportimi i rregullt është i parapon, ka javë që është thirrë kjo mbledhje, nuk ka diçka të veçantë. Situata në Rimas, që saj përplasjes për të dhënë komandë. Po merrni përgjigje dikon tjetër se nuk konsideroj që komisioni jonë mjaftueshëm është për sigurinë kompetente me fol. Po meqense me çdo shqetësim që është në publik është edhe joni kështu, ne vetëm detyrën tonë si mbarvajtje të punës të kuvendit, nuk konsideroj që diçka kam mendon me ju, përndryshe jo vetëm juve, po më kudo që ka kompetencë dhe obligim, në pe kompetenca për opinionin e keni edhe ju, po më vjen keq se nuk kem diçka. Nëse ka dikush për juve diçka të veçantë, ndonë ju me neve na me popullin, ose dha na sjelltas, na e kishim ndonë juve. Çfarë janë ndikimet kurso serbe në Kosovë? Është diskutuar pak a shumë këtë? S'është pyetje për mua, nëse pyetje politike mund të kem formate të tjera, po aktualisht është politike, është raporte politike. Dihet qendrimi i Rusisë i Serbisë në raport me shtetin, me shtetësinë, qytetarët e Kosovës, me interesat në Kosovë dihet, kështu që nuk ka diçka të veçantë. Mbeten vende armisore, agresive në secilin prej rasteve të mundshme, kështu që sa janë rrezikum lidhur. Kjo është mendim edhe qendrim edhe personal, po edhe si sërë qytetarë, edhe juve që personi çështën. Edhe ne liderët e shtetit që janë rrezikum. A se apo do të këndvesim? Jo, për. A ka qenë shqetësim, vesh pa, ka qenë opinion përmes medjave, neve kemi kryer obligimin tonë të komunikimit. Në këtë rast me agjencionin, po jo vetëm me agjencionin, kemi konsumuar mjaftueshëm dhe me policinë në organet tjera, si deputet, po në këtë rast nuk është e veçantë. Po, formata po jeton prokuroria. Jo, jo. Po, për atë duhet të shtohet pyetja, më vjen keq. Po sigurisht që kjo ka qenë komunikim edhe me faktorëve ndërkombëtarë, edhe se nuk është shqetësim vetëm me joni, edhe ose vetëm me qytetarë, është edhe i vendevshçinë për cilën është proklamuar ose është aludur në rrezikun e mundshëm. Po rreziku për Serbisë, e tham përfundimisht ose e fundit është që është permanent çdo herë. Vetëm se duhet të jetë niveli joni përgjegjësisë shtetërore, lutem. Faleminderit për këtë çështje. Kryeministri i vendit Albin Kurti në një takim me kryetarët të komunave të Kosovës është lavdëruar për rritjen e buxhetit të ndarë për komunat. Ai ka thënë se për 3 vjet sa u dhëheq qeveria, buxheti për komunat është rritur për 195 milion euro. Kurti po ashtu ka thënë se do të ndërtohen 4 strehimore për qend e ndacak në Prishtinë, Prizren, Pej dhe Gjilan. Ndërkaq ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi ka deklaruar se buxheti për vitin 2024 për komunat është mbi 720 milion euro. Granti i përgjithshëm për komuna për vitin 2024 e kap shumën prej 284.7 milion euro, që njëherësh është granti me vlerën më të madhe ndonjëherë. Komuna e Ferizaj dhe Gjakovës janë dy prej komunave me më shumë të projekte infrastrukturore, të mbështetura nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, teksa komuna e Rahovecit, Obiliqit dhe Skënderajt janë renditur në top 3 komunat përfituese nga granti performancës komunale që ndahet nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal. Në mënyrë që regjistrimi të realizojë në tërësi objektivat për gjenerimin e të dhënave të plota dhe të sakta, nevojitet një bashkëpunim dhe bashkëveprim i ngushtë ndërmjet Agjencisë së Statistikave të Kosovës dhe komunave të Republikës. Andaj shfrytëzoj rastin që edhe në këtë takim të bëj thirrje për përkushtim dhe angazhim të përbashkët të të gjithëve në përfundimin me sukses të këtij procesi, me rëndësi qendrore për zhvillimin socioekonomik të vendit tonë. I ftoj komunat të raportojnë dhe duhet të kemi parasysh në veçanti komunat të cilat nuk raportojnë se raportimi është obligim ligjor, pavarësisht nëse ajo komunë kualifikohet për grantin e performancës ose jo. Për këto dy vite, paraprake, janë këto komunat të cilat nuk kanë raportuar në sistemin e performancës komunale. Në vitin 2021, Skënderaj, dërsa në vitin 2022 është njëra ndër komunat përfituese me mbi 1 milion euro. Vitin 2022, Ferizaj, Shtërpsa, Novoberda, Flokoti dhe 4 komunat e
veriut e vendit. Mitrovica, Veriut, Zveçani, Leposavici dhe Zubin Potoku. E që shkë ndjenja me qenë vetëm ju që si një pjesë e gjithë? Unë jam kryetari komunës Drenazit dhe nuk marrë as leje, as nuk pyskan. Të kishte kryetar komunës, kishte zëvend kryetar komunës, të që ishte një prani e mirë. Unë e kam interes për komunën tem, me bisedu me kryeministin, me ministrat e linjave që sigurojmë sa ma shumë buxhet për qytetarët e komunës. Si qëndra në qoftja buxhetit, do që ladrovët e arfë të rritë për 20% që po thotë kurti? Unë nuk baj statistika të rritjes buxhetit, unë i kam statistikat vetëm të komunës tem. Ne kena buxhet vogël, por të përballushu. Prandaj edhe sot isha këtu me qëllim që të kërkojmë sa ma shumë buxhet, sepse kena mundësi nga ministritë e linjave, buxheti që li është nda për investime të komuna, me marë sa ma shumë investime. A marë premtimin e tilë për kërëmisë? Po, na premtime edhe kemi marë, por na kemi diskutu, pas ta i shqyrtohen në qeveri dhe pas aplikimeve që do t'i bojmë ministrit për kocët, do të shohem se sa do të fitojmë buxhet për komunën tonë. Drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, tha se bojkotimi takimit me qeverinë nga shumica e kryetarëve të komunave erdhi pasi që takimi ishte paralajmëruar vetëm 2 ditë më herët, ndërkaq që foli edhe për shpërfillje të kërkesave të kryetarëve të komunave nga ana e qeverisë. Bojkotimi takimit ka ardhë si pasojë mës përfillës kërkesave nga qeveria për komunë. Shiko, neve si asociacion nuk kemi përgjegjësi se ku shkojnë kryetarët dhe ku shkojnë, sinqeresht. Neve kemi kërkesat cilat jenë bazuara në gjetjet e drejtorëve komunal të dikastireve të ndryshme dhe të diskutuara me kryetarët e komunave. Është më mirë që të pyten kryetarët e komunave veç e veç, se cilat janë arsyet që mos nuk kanë shkuar, mirë po neve konsiderojmë që takimet të tila, agenda nuk është në regull të dërgohet 2 ditë për para takimet, sepse edhe kryetarët e komunave duhet përgatiten, edhe neve si asociacion, nëse jemi pjesë e takimet duhet të përgatitemi pa tjetër, dhe agenda pa tjetër që nuk duhet të imponohet nga nivelli qendror, por agenda të formohet në bazë të kërkesave të komunave. Edhe duke marë parasysh që deri më tani e kemi mbi 10 apo 11 kërkesa të adresuara nga komunat në nivelin qendror dhe po thuaj se asnjëherë nuk kemi marë përgjigje me shkrim për kundërzotimeve të nivelit qendror në takimet e tilla me kryetarët e komunave, ende kryetarët e komunave nuk marrin përgjigje saj përket problemeve të cilat ngriten. Gjithashtu më duhet teksoj që është hera parë që 22 komuna të Republikës Kosovës këtë vit nuk do të kenë mjete më shumë për investime të reja kapitale se sa vitin e kaluar. Kemi komuna që do të kenë mangut me 500.000 euro, me 700.000 euro, ndoshta për nivelin qendror këto mjete financiare nuk janë të mëdha, mi po për komunën e Hanit e Lezit, me ju ndalë 10 milion euro, për komunën e Vetis 470.000 euro, për komunën e Deçanit mbi 700.000 euro. Dhe më thonën, janë këto çështje cilat kryetarët kërkojnë zgjidhje. Dhe zgjidhje deri më tani në takimet e deri tanishme, vetëm ka pasur referime nga nivelli qendror, kërkesat nga komunat cilat janë adresuar, por mes kryetarit të asociacionit komunat Kosovës, nuk kanë gjetë për kraje dhe nuk e marë dërmë të ne asë një përgjigje nga nivelli qendror, se qka është duke ndodhë me kërkesat e komunat Republikës Kosovës. Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve Kuran Murati dhe përfaqësuesve të doganës Kosovës dhe administratës tatimore të cilët kanë pasur të raportojnë në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transfere lidhur me realizimin e të hyrave për vitin 2023. Raportimin nga ana e ministrit Murati është shtyr për shkak se i njëjti ishte në takim me kryetarët e komunave. Deputeti i PDK-s Mergim Lushtaku ka thënë se është mirë që në komision të ketë një raport se si ka shkuar kompenzimi dëmeve që janë shkaktuar nga vërshimët pasi, si pas ti, nuk dihet sa ka transparencë në këtë pjesë. Deputetin nga LDK-ja, Avdullah Hoti, ndërkaq, ka kërkuar që në raportim të thirrët edhe guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës. Nuk dihet sakt sa mjetë ndo për secilin organizat, secilin ekonomi familjare dhe së di sa ka transparencë në këtë pjesë,
kemi ankesa në këtë pjesë, sidomos nga komunat edhe nga disa ekonomi familjare që nuk janë mbulu shpenzimet e kërkuara nga domet që janë bërë parcialisht, apo nuk janë bërë në plotësi, kështu që është një botë një lloj transparencë në këtë drejtim. Kam dy kërkesa për raportim në muajin mars. Një përfitim kam shkruar dhe email po të bankës qendrore. Unë kam informatat e sakta, se nuk kam qasin ato, ka pas raportime në media për zgjedhjen e një zëvend guvernatori me që kam nëzit, se me thëmë, dyshime për CV-në e tjetë e atjerë, unë propozoj që bashkë edhe me problemin e këtë regulorës e të bëshkës, të aftoj javën tjetër ose javën e partë marsit guvernatorin e bankës edhe bordin. Për herë të parë në Kosovë ka filluar vaksinimi i vajzave kundër kancerit të qafës së mitrës. Në një njoftim të komunës së Prishtinës thuhet se ky është një hap i rëndësishëm për shëndetin e vajzave. Vaksinimi ka filluar me nxënësit e moshës 11 vjeçare të shkollës Qamil Batali në Prishtinë. Këto janë të parat që janë vaksinuar me vaksinën Human Papilloma Virus. Vaksina HPV ka një rëndësi të jashtëzakonshme për shëndetin e vajzave, duke ofruar një mbrojtje efektive kundër kancerit të qafës së mitrës, një sëmundje që po shfaq një rritje shqetësuese në numrin e rasteve, thuhet në njoftim. Pas orës 21 janë vetëm disa barnatore në kryeqytet që qëndrojnë të hapura për qytetarët në rast nevoje. Kjo për barnatorët po shkakton humbje të mëdha. Sa i përket këtij vendimi për orarin e kujdestarisë së barnatoreve, Oda e farmacistëve u shpreh se vendimi marrë për barnatorët është shumë i drejtë. Jehona Haka, nën kryetarja e Odës së farmacistëve të Kosovës, tha se kjo rregullore ishte vendosur në vitin 2010, por nuk ka qenë aktive. Arbnor Ali Dema, pronar i një barnatoreje në Prishtinë, u shpreh se humbjet e mëdha po vazhdojnë të jenë, ndërka që tha se për pacientët është bërë shumë e vështirë që të gjejnë barërat që ju duhen dhe se të njëjtit detyrohen që të shkojnë në vende të tjera jashtë kryeqytetit që të gjejnë barin që ju duhet. Fillim të implementimit të këtij ligji e kemi pas një ankesë në të cilën kanë qenë të përfshira 6 barnatore, të cilët nuk kanë qenë pro rregullimit të këtij orarit, por që i bie dikon, ne jemi prafërsisht 174 barnatore në Prishtinë, 7-8% që kanë qenë të pak knaqen me rregullimin e këtij orari, du me thonë shumica jënë të knaqen me rregullimin e orarit. A ka nevoj për ndonjë plëtsim ndryshim, shtem, ndryshim, besoj që po, por mendoj që orari duhet të mbeti, se është së pari në të mirë në pacientin mandej në për komunitetin farmaceutik. Në anën tjetër, vetëm dhe një informat, kërë është bë plëtsim ndryshimi orari, dhe është mendu që orari të zgjatët, kemi marë 84 ankesa prej farmacistëve dhe prej planatore të cilet nuk kanë dash orari të lëvizat. Së pari mendoj që nuk është kolegiale e para, që të punohet, se çdo njëri prej neve presim që atë kujdestarinë dhe nuk është kolegiale nëse zinë nëse unë e tjena kolegë dhe të ashtë të kje renu në hapi banatorën kur nuk e kam renin, nuk mendoj që është kolegiale e para. E dyta mendoj dhe shpresoj që inspektoriati i Komunës e Prishtinës, i punës Komunës Prishtinës, do të intensifikoj punën e tyre edhe nëse hasin në paregullësi, më stoj epin masiq po ndodhë në praktikë dhe rritani vetëm verbalisht po jepën disa lloj dënime, po mendoj që duhet të intensifikohen dhe të jepën dënimet e merituara. Pa tjetër që ka humbje, komplet pacientat tonë shkojnë në fushë Kosovë, shkojnë në Graçanicë, shumica 90% pacientat që si gjenë banat në dilëv, si tomas. Problemi është e dilët edhe prej orës 9-11. Kejti ki pacientat që duhet me morë me kerë, me shku në fushë Kosovë, me shku në Graçanicë për me gjetë banat, që i kanë gjetë në Prishtinë, edhe realisht që ku këja në Prishtinë nuk është asë në fushë Kosovë, asë në Graçanicë. Mbi 250 punëtor teknik dhe të sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina dhe qendrës studentore kanë hyrë në grevë për shkak të pagave të ulta. Ata kanë paralajmëruar se deri në plotësimin e kushteve nuk do të ndërpresin grevën. Përfaqësuesi i sindikatës së private të Kosovës, Riza Shala, ka deklaruar se përmes grevës po kërkojnë kushte më të mira dhe paga më të larta. Punëtorët grevistë kanë thënë se për shkak të pagës së ulët nuk po ja dalin t'i mbulojnë shpenzimet e shportës familjare.
rreth 260 punëtorë teknike të sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës nga sot deri në një afat të pacaktuar kanë hyrë në grevë për shkak të pagave të ulta. Ata thonë se këto paga po u avështirësojnë jetën e tyre. Grevë janë punëtorët teknik të gjitha fakulteteve dhe punëtorët fizik, janë në grevë edhe punëtorët teknik të qendrës studentore që nëse e marrim një numër të përgjithshëm mund të jetë dikon rreth numri rreth 260. Nëse e marrim përqindjen e prezencës së grevezëve është dikon rreth 99%, për cilën kemi mungesë punëtore të cilët janë të smurë, por ndryshe të gjithë janë duke ju paraqitur grevës në mënyrën më të mirë të mundshme. Arsyeja është sepse ne kemi kërkuar një kohë bukur të gjatë që pagat të këtyre punëtorëve duhet të rriten sepse janë jashtëzakonisht shumë të vogla dhe kemi kërkuar që të nivelizohen pagat e punëtorëve të sektorit publik që e kryejnë të njëjtën natyrë. Për një vit më shumë ke shkresa, dialogime dhe nuk kemi arritur që të ndryshojmë çështjen e tyre dhe normal që kemi paralajmëruar më shumë se 2 javë më herët rektoratin që ne do të futem në grevë dhe për momentin nuk kemi ndonjë lëvizje. Po flasim për punëtorë teknik të sektorit privat. Kemi hi në grevë sepse jemi diskriminuar gjitha fushat, sepse kanë lidhin kontrat firma me UPN, me rektorat, 3 apo 5 vjeqare bojnë ngritjen e rrugës vetëm 15%. Me këtë pagë jetesa është shumë e fështirë. Shumë e fështirë. Sa që si në gjendje me mojtë vetë vetën, e ju edhe familje. Pak natësit për poga, sepse kontratën që e kemi me këtë firmë i s'ka dënë me 15 mars, ndërso firma tjetër që na merë nive është me 15% rritje, dhe të të është shumë poge oltë për mbjetis. Po që të ditë e më shumë, dhe të të qmimet shkujnë shumë naltë, poga ju njetë edhe për 3 vitet e arshme me qëtë rritje, dhe të me 30% është shumë pak për 3 vite. O me këtë pak se kemi, jeta vështërsohet dita ditës, se për çdo ditë po kemi lëvizje çmimeve, ka çmime që kanë shkuar deri në 120%. Shikues të nderuar, informacionet më të reja i gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Miropafshim.